Po, me që jemi te Big Brother dhe te krejt kjo temë, kam thënë diçka brenda Big Brotherit që jashtë shtëpisë jam penduar që e kam thënë. E din qysh. Edhe aty mrena, edhe jashtë mua, ajo u haru, kryaj mua bet, për 700 vjetë. Po më ka ardhë keq Gjenitës që ja kum përmend, do me thonë nanën, që e ka gjallë, edhe, do me thonë, po ka qenë një momentum shumë i keq, ndërhyrja e debatin tem me Drenushën, ndërhyrja e saj, ndalje tem prej derës edhe, qaq për me ma hup mendjen, ajo izolimi dhe kaj gjithaj mlefe që ka aty të hinë e të borë, edhe e kom thonë, më vjen keq, Gjeneta e din edhe kështu që, e din pra po thëmë, Njerëz jemi, se kisha, gabon. po, e kom thonë, po,